Kur ami konfirmon frymëzimin në ruajtjen dhe besueshmërinë e ungjillit. Për ndërkohë, miqtë tanë musliman na thonë se ungjilli është ndryshuar dhe nuk ka rëndësi se sa herë ja tregojmë miqve tanë musliman se çfarë thotë në të vërtetë Kurani. Nuk ka rëndësi që e sfidojmë ata që të na tregojnë një varg të vetëm nga Kurani që thotë se ungjilli është ndryshuar. Ata vazhdojnë që të këngulin se Kurani thotë diçka plotësisht të ndryshme nga ajo që thuhet në të vërtetë. Përderisa ata nuk e kanë lexuar Kurani, duke sikur ata gjithmonë supozojnë se duhet të ketë një varg në ndonjë vend në Kuran që thotë se ungjilli është ndryshuar, sepse imamët dhe drejtuesit e tyre kështu e thonë. Patmirësisht, është një mënyrë për të gjithë ne që të jetojmë në fund kësaj pune. Është një mënyrë që ta mbyllin këtë diskutim dhe të shohim kush ka të drejtë dhe kush është gënjur në drejtuesit e tyre gënjeshtarë. Në këtë material do të lexojmë çdo varg në Kur'an që përmend ungjillin. Nëse jeni duke na ndjekur dhe jeni një musliman, do të mësoni shumë më shumë se çfarë thotë Kur'ani në lidhje me ungjillin në krahasim me ato që ju kanë thënë ndonjëherë drejtuesit tuaj. Ata nuk duan që ju të dini këto gjëra. Nëse jeni duke na ndjekur dhe nuk jeni musliman, do të keni materiale të shumta dhe vërtet shumë interesante për të diskutuar me miqtë tuaj musliman. Do të kaloni nga një nivel fillestar në një nivel ekspert. Dhe mos harroni që ndërkohë që na ndiqni të arsyet tonë. Le të ngrem dy hipoteza që në fillim, dhe më pas të shohim se cila nga hipotezat konfirmohet nga të dhënat që paraqiten në Kur'an. Hipoteza e parë është kjo: pas Kur'anit, Allahu ka shpallur të ndryshme grupeve të ndryshme të njerëzve nëpërmjet profetëve të ndryshëm. Dhe ato grupime të ndryshme janë përgjegjës si të bindet shkrimeve që janë shpallur atyre. Të krishterët morën ungjillin nëpërmjet Jezusit. Ungjilli vazhdon të jetë i besueshëm dhe autoritar. Të krishterëve ju urdhërohet që të gjykojnë me anë të ungjillit dhe jo me anë të Kur'anit. Kjo është hipoteza e parë. Nëse hipoteza e parë është e saktë, muslimanët përballen me dy probleme të mëdha. E para është se Kurani duke sigurt thotë se Allahu i dha Jezusit një libër që quhet Ungjill, dhe se Jezusi më pas këtë libër ja dha ndjekësve të tij. Por Kurani thotë se të krishterët vazhdojnë ta kenë Ungjillin, dhe se të krishterët duhet të gjykojnë me anë të Ungjillit. Përderisa të krishterët nuk kanë pasur ndonjëherë libër të dhënë nga Jezusi, me sa duket Allahu nuk e ka idenë fare për çfarë flet. E dyta është se në Kur'an, me të vërtet duke sikur Allahu mendon se ungjilli që të krishterët vazhdojnë ta kenë, bie dakord me Kur'anin, por qartësisht nuk është kështu. Përderisa Allahu konfirmon shkrimet tona, ndërkohë që shkrimet tona kundërshtojnë Kur'anin, përsëri Allahu nuk e ka idenë se për çfarë po flet. Pra, kjo është hipoteza e parë, dhe këto janë dy problemet kryesore që lindin për Islamin, nëse kjo hipotezë është e saktë. Hipoteza e dytë është hipoteza e muslimanëve, që do ta quajmë variantin standard islamik. Varianti standard islamik është ky: sipas Kuranit, Allahu dha shpallje të ndryshme grupeve të ndryshme njerëzish, por që të gjitha ishin të ndryshuara me përjashtim të Kuranit. Të krishterët morën ungjillin nëpërmjet Jezusit, por ata e korruptuan atë. Ungjilli nuk është i besueshëm apo autoritar, kështu që të krishterët duhet të gjykojnë me anë të Kuranit dhe jo me anë të ungjillit. Kjo është ajo që beson në ju, apo nuk është kështu? Kjo është ajo që thon imamët dhe drejtuesit tuaj. Ka vetëm një problem për variantin standard islamik, dhe ky problem është Kurani. Ne të marrim Kuranin dhe të lexojmë çdo varg që flet për ungjillin, në mënyrë që të shohim se cila hipotezë është e saktë. Në Kuran gjenden vetëm 12 vargje që përmendin ungjillin. Nëse jeni duke mbajtur shënime, vargjet janë si më poshtë: Surja 3 vargu 3, Surja 3 vargu 48, Surja 3 vargu 65, Surja 5 vargu 46, Surja 5 vargu 47, Surja 5 vargu 66, Surja 5 vargu 68, Surja 8 vargu 110, Surja 7 vargu 157, Surja 9 vargu 111, Surja 48 vargu 29 dhe Surja 57 vargu 27. Disa nga këto vargje janë plotësisht të qarta, ashtu siç paraqiten në Kur'an. Kështu që do të lexojmë vetëm ato vargje. Disa vargje kërkojnë pak më shumë kontekst. Për këto do të lexojmë pak nga konteksti që i rrethon. Le të konfirmojmë një nga hipotezat dhe të rrëzojmë hipotezën tjetër. Vargu i parë, Surja 3, vargu 3. Do të lexojmë vargjet 2 deri në 4 për kontekst. Allahu nuk ka zot tjetër përveç Ti, të gjallit, të përjetshmit, mbajtësit të gjithçkaje. Ai të ka shpallur të librin me të vërtetën e saktë, duke vërtetuar shpallet e mëparshme. Ai ka zbritur Teuratin dhe Ungjillin më parë si udhërrëfyes për njerëzit e ka zbritur edhe dalluesin. Ata që nuk besojnë shpallet e Allahut i pret dënimi i ashpër. Allahu është i plotfuqishëm dhe i Zoti për shpagim. Ka disa të dhëna interesante këtu. Surja 3, vargu 3, pa dyshim që konfirmon frymëzimin e ungjillit. Aty thuhet se Allahu zbriti Teuratin dhe Ungjillin. Vargu thotë se Kurani konfirmon ata që ka qenë përpara ti dhe më pas qaron se çfarë ka qenë përpara ti dhe më pas qaron se i referohet shpalleve të mëparshme. Përkthimet në Shqip e rrëson një pjesë tjetër të provave të rëndësishme që gjenden këtu. Për thuaj se Kurani konfirmon atë që ka qenë përpara ti, a mos do të thotë kjo gjë përpara ti në kohë? A mos do të thotë Kurani se Teurati dhe Ungjilli ishin të besueshëm kur u shpallën, por jo detyrimisht në vazhdim? Apo do të thotë diçka me më shumë kuptim? Fraza më e rëndësishme që përkthehet e mëparshme është Mabaina Yadehi, që fjalë për fjalë do të thotë në duart e tij, ose atë që mban në duar. Kur përdoret si shprehje, Mabaina Yadehi mund të nënkuptojë në praninë e tij ose me atë.
Pra nuk duket si kur Kurani verifikon libra që erdhen për para ti, por në vazhdim u korruptuan. Por t'ingëllon si kur Kurani vërteton libra që vazhdojnë të jenë të disponueshëm ndërko që a i përshpallej. Vargu 4 thot se Allahu e shpalli ungjillin si udhërrëfyes për njerëzit. Kjo do të thotë se muslimanët që thonë se ungjilli u ndryshua më herët, si për shembull nga apostulli Paul, na thonë se Allahu dështoi, sepse nëse ata do të kishin të drejtë, ungjilli u korrupua dhe nuk u shërbeu si udhërrëfyes njerëzve. Dhe në fund kemi Allahun që i paralajmëron njerëzit se ata që nuk besojnë tek shenjat e tij, që në këtë rast i referohet shpalljeve të tij, do të kenë dënim të ashpër. Pra nëse Allahu konfirmon jo vetëm frymëzimin, por gjithashtu ruajtjen dhe autoritetin e ungjillit, dhe muslimanët thonë se ungjilli është ndryshuar, ata do të përballen me një ndëshkim të ashpër nga Allahu. Me këtë paralajmërim të tmerrshëm, ju do të mendoni se muslimanët do ta hetonin këtë çështje me pak më shumë kujdes. Duke i përmbledhur të gjitha këto së bashku, Allahu thotë se ai shpalli ungjillin, thotë se Kurani konfirmon ungjillin. Ai duket sikur tregon me anë të shprehjes në arabisht Mabaina Yadehi, se Kurani konfirmon shkrimet që vazhdonin të ishin të pranishëm në shekullin e 7. Dhe ai thotë se ungjilli duhet të ishte një udhërrëfyes për njerëzit, dhe jo diçka që duhet të humbiste apo të ndryshohej. Përfundimisht, mund të themi se Surja 3, vargjet 3 dhe 4 mbështesin fuqishëm hipotezën e parë në krahasim me versionin standard islamik. Në vazhdim, lexojmë surën 3, vargun 48. Do të fillojmë në vargun 45 për kontekst. Kur angjëllët thanë: "O Mariana, Allahu të jep lajmin e mirë për një fjalë prej ti. Emri do ta ketë Mesi, Isa, i biri i Marianës, që do të thotë nderuar në këtë botë dhe në tjetrën, dhe një nga ata afërmit e Allahut. Ai do të flasë njerëzve qysh i vogël në djegë, edhe si njëri i rritur dhe do të jetë nga më të mirët." Ajo tha: "Zoti im, qysh do të kem un fëmijë kur nuk më ka prekur askush?" Kështu tha: "Allahu krijon çdo doj vet. Kur vendos diçka, ai vetëm thot për të bëhu." Ajo bëhet. Allahu do t'ja mësoj atij shkrimin, diturinë, teuratin dhe ungjillin. Vargu 48 është pak natyrshëm sepse duket sikur e ka fjalën për katër shpallje të ndryshme. Thuhet për shkrimin, për diturinë, për teuratin dhe për ungjillin. Pra këtu duket sikur ka një dallim ndërmjet librit dhe shpalljeve të tjera. Por ky nuk është qëllimi ynë në këtë rast. Qëllimi ynë vetëm është se angjëlli i thotë Marijës se Allahu do t'i mësojë Jezusit ungjillin. Përderisa hipoteza e parë dhe varianti standard islamik pretendojnë se sipas Kuranit Allahu e shpallë ungjillin nëpërmjet Jezusit, ky varg nuk konfirmon asnjë hipotezë në krahasim me tjetrën. Në vazhdim, lexojmë surën 3, vargun 65. Do të fillojmë një varg më sipër për kontekst. Thuaj: "O i thartë të librit, e jeni të bjerë në një fjalë të përbashkët mes nesh dhe jush, se do të adhurojmë vetëm Allahun, se nuk do t'i shoqërojmë atij asgjë dhe se nuk do të mbajmë për Zot njëri tjetrin në vend të Allahut. Nëse ata nuk pranojnë, atëherë thuaju: Dëshmoni se ne jemi nështruar Allahut." O i thartë të librit, pse polemizoni për Ibrahimin, për Teuratë dhe Ungjilli janë zbritur vetëm pas tij? A nuk e kuptoni? Surja 3, vargu 65, thjesht thotë se Teurati dhe Ungjilli janë shpallur pas kohës së Abrahamit, kështu që nuk ka asgjë këtu që konfirmon asnjë nga hipotezat tona. Në vazhdim lexojmë surën 5, vargun 46 dhe surën 5, vargun 47. Këto janë njëra pas tjetrës, kështu që do t'i lexojmë së bashku. Pas atyre profetëve në dërguam Isain, të birin e Marijës, si vërtetues të Teuratit që kishte ardhur përpara tij, dhe i dhamë atij ungjillin në të cilën ka udhëzim dhe dritë, si përmbushje të asaj që ishte shpallur para tij në Teurat, dhe si udhërrim e këshill për ata që i friksohen Allahut. Dhe të gjykojnë historitë e librit ashtu siç ka shpallur Allahu në të. Kushdo që nuk gjykon sipas asaj që ka shpallur Allahu, ai është keqbërës i vërtet. Ka shumë detaje të rëndësishme në këto dy vargje. Allahu thot se ai dërgoi Jezusin që konfirmon Teuratin që kishte ardhur përpara tij. Në këtë pjesë fjala përpara tij është një fjalë sinonimi, Mabaina Yadehi. Shpreh kjo që siç e pam do të thotë në duart e tij ose në praninë e tij. Pra Jezusi konfirmon Teuratin që vazhdonte të ishte e pranishme në kohën e tij. Kjo është domethënëse sepse ne kemi kopjet të Teuratit që datojnë përpara Jezusit, kështu që e dim se çfarë konfirmon Kurani këtu. Allahu thot se ai dha Jezusit ungjillin, dhe se ungjilli përmban udhëzim dhe dritë, dhe se ungjilli konfirmon Teuratin, Mabaina Yadehi, që do të thotë në duart e tij ose në praninë e tij, dhe se Teurati përmban udhëtim dhe këshill. Bini re ngjashmërinë me surën 3, vargjet 3 dhe 4. Në surën 3, vargjet 3 dhe 4, Allahu ka thënë se ai shpalli Kuranin. Ai thotë se Kurani konfirmon Teuratin dhe Ungjillin që ishin të pranishëm në kohën që ai u shpall, dhe ai ka thënë se Teurati dhe Ungjilli u dhanë si udhëtim për njerëzit. Këtu, në surën 5, vargu 47, Allahu thotë se shpalli Ungjillin. Ai thotë se Ungjilli konfirmon Teuratin që ishte i pranishëm në kohën që u shpall Ungjilli, dhe ai thotë gjithashtu se Ungjilli dhe Teurati përmbajnë udhëtim. Më duhet të theksoj se nëse ky është Allahu që po përpiqet të thotë se Teurati dhe Ungjilli janë ndryshuar,
shqetësuar, po bën vërtet një punë shumë të keqe për ta treguar këtë gjë. Më pas kemi urdhërimet dhe paralajmërimet e Allahut në surën 5, vargun 47. Nëse versioni standard islamik është i sakt, do të ishte vendi i përsosur për të thënë të krishterëve se Ungjilli është dyshuar dhe se tani ata duhet të gjykojnë me anë të Kuranit. Por çfarë thot Allahu? Ai thot: "Le të gjykojnë nistarët e Ungjillit ashtu siç ka shpallur Allahu në të." Allahu urdhëron të krishterët që të gjykojnë jo me anë të Kuranit, por me atë që ai ka shpallur në Ungjill. Më pas, ai na jep një paralajmërim të fortë. Kushdo që nuk gjykon sipas asaj që ka shpallur Allahu, ai është keqbërës i vërtet. Nëse ne nuk gjykojmë me anë të Ungjillit, jemi keqbërës të vërtet. Është një parim themelor në etik. Duhet, nën kupton mundem. Nëse unë them se ti ke një detyrim moral që të bësh diçka, unë supozoj se ti mund ta bësh atë gjë. Supozoj se ti e ke aftësinë që ta bësh atë gjë të cilën unë po të kërkoj të bësh. Nuk do të kishte as pa kuptim që unë të urdhëroja të bëj diçka që ti nuk ke mundësi ta bësh. Nëse unë them se ti ke një detyrim moral që të japësh 1 milion dollar për bamirësi, ky urdhërim ka kuptim vetëm nëse ti i zotëron 1 milion dollar. Nëse ti nuk ke 1 milion dollar, unë po të urdhëroj që të bësh diçka që ti nuk ke mundësi ta bësh. Dhe është absurde që të them se ti je i detyruar ta bësh këtë gjë. Pra, kur Allahu i urdhëron të krishterët që të gjykojnë me anë të Ungjillit dhe na thotë se ne jemi keqbërës nëse nuk e bëjmë, urdhërimi i Allahut supozon se ne vazhdojmë ta kemi Ungjillin në zotërim. Nëse ne nuk e kemi Ungjillin sepse ka humbur ose është ndryshuar, urdhërimi i Allahut nuk ka asnjë kuptim, sepse ai po na urdhëron që të bëjmë diçka që ne nuk kemi mundësi ta bëjmë. Duke i përmbledhur të gjitha këto së bashku, mund të themi se surja 5, vargjet 46 dhe 47 konfirmojnë përqishëm hipotezën e parë. Në krahasim me versionin standard islamik. Në vazhdim lexojmë në surën 5, vargjet 66 dhe vargjet 68. Këto janë të lidhura ngushtë, kështu që do t'i lexojmë së bashku duke filluar që në vargun 65 për kontekst. Sikur historitarët e librit të besonin dhe të ruheshin nga mohimi, ne do t'u ambulonim veprat e keqia dhe do t'i shpinim në kopshtet e kënaqësisë. Sikur ata t'i përmbajnin Teuratë dhe Ungjillit dhe asaj që u është shpallur nga Zoti i tyre, ata do të kënaqeshin me frutat sipër dhe poshtë tyre. Disa prej tyre janë të matur, por shumë prej tyre bëjnë vepra të keqia. O i dërguar, tregoj atë që të është shpallur nga Zoti i yt. Nëse nuk e bën këtë, atëherë nuk e ke përcjell mesazhin e tij. Allahu të ruan ty prej njerëzve. Natyrisht që Allahu nuk i udhëzon njerëzit që nuk besojnë. Thuaj, o historitarët e librit, nuk do të keni asgjë në vit derisa ti përmbajni Teuratin e Ungjillit dhe asaj që u është shpallur nga Zoti juaj. Ajo që të është shpallur ty nga Zoti yt, do t'u ashtoj shumicës së tyre mosbindjen dhe mohimin, por ti mos u hidhëro për mohuesit. Këtu kemi të njëjtën tablo, pra që izraelitët dhe të krishterët nuk besojnë ose janë mosmirënjohës. Sikur ata ti përmbajnë Teuratin dhe Ungjillit dhe asaj që u është shpallur nga Zoti tyre, diçka që mund ta bëjmë vetëm nëse vazhdojmë të kemi Teuratin dhe Ungjillin, ata do të kënaqeshin me frutat sipër dhe poshtë tyre. Një tjetër tablo në Kur'an është se ekziston një minoritet izraelitësh dhe të krishterësh që besojnë dhe që i binden Perëndisë. Kritika e Kuranit për izraelitët dhe të krishterët nuk është se ne kemi shkrime të korruptuara. Nuk është asnjëherë se ne kemi shkrime të ndryshuara. Kritika e Kuranit për izraelitët dhe të krishterët është se ne nuk i bindemi shkrimeve tona. Nëse ju mendoni se gabohen, shkoni pak se çfarë thot Allahu në vargun 68. O historitarët e librit, nuk do të keni asgjë në vit derisa ti përmbajeni Teuratin dhe Ungjillin e asaj që u shpallur nga Zoti juaj. Izraelitët dhe të krishterët nuk kanë se ku të qëndrojnë derisa ti binden Teuratin dhe Ungjillin. Mos harroni, duhet, nuk kupton, mundesh. A mund ti bindemi Teuratin dhe Ungjillin nëse ne nuk e kemi Teuratin dhe Ungjillin? Absolutisht që jo. Pra, Allahu deklaron përsëri se ne vazhdojmë që të kemi Teuratin dhe Ungjillin në zotërim, dhe ai na urdhëron përsëri që t'i bindemi Teuratit dhe Ungjillit. Dhe përsëri është e qartë se izraelitët dhe të krishterët supozohet se duhet të gjykojnë me anë të shpallëve që na janë dhënë neve dhe jo me anë të Kuranit. Surja 5, vargjet 66 dhe 68, pak a shumë si dhe vargjet 46 dhe 47, fuqishëm favorizojnë hipotezën e parë në krahasim me versionin standard islamik. Në vazhdim lexojmë surën 5, vargun 110. Do të nisim në varg 109 për kontekst. Një ditë Allahu do t'i tuboj të dërguarit e do t'u thotë: "Si ju janë përgjigjur?" Ata do të thonë: "Ne s'kemi dieni, vetëm ti di të gjitha fshetësitë." Allahu do të thotë: "O Isa, i biri i Mariemes, kujto mirësinë time ndaj teve dhe nënës sapë, se ty të forcova me shpirtin e shenjtë, kështu që ti u predikoje njerëzve kur ishe foshnjë në djep dhe i rritur, se si të mësova librin dhe urtësinë, Teuratin dhe Ungjillin, se si me vullnetin tim krijoje një figurë shpendi prej balte, pastaj frye në të dhe ajo bëhej zog me vullnetin tim, se si me vullnetin tim i shëroje të lindurit, të verbër e të lebrozurit, se si me vullnetin tim i ngjallit të vdekurit, se si i pengova sulmet e izraelitëve kundër teje." Atëherë kur ju solle atyre provat të qarta, e mohuesit në radhët e tyre thanë: "Kjo është vetëm magji e kulluar."
Në këtë vargje ka shumë materiale interesante, por pjesa e vetë më e rëndësishme për këtë material është pjesa ku Allahu thotë se ai i mësoi Jezusit librin, urtësinë, Teuratin dhe Ungjillin. Pra këtu është thjesht Allahu që i thotë Jezusit që të kujtojë se çfarë ndodhi dhe është shumë e ngjashme me atë që angjëlli i tha Marijës në surën 3, vargu 48. Këtu nuk ka asgjë të re që të konfirmojë njërin hipotezë në krahasim me tjetrën. Vargu në vazhdim është surja 7, vargu 157. Do të fillojmë diku në vargun 156 për kontekst. Kjo pjesë është mjaft e gjatë për të dhënë të gjithë kontekstin, kështu që do ta përmbledhim. Pjesa flet në lidhje me Mojsiun që ngjitet në mal për të marrë pllakat me urdhërimet. Aroni ndërton biçën e ardhmë. Mojsiu zbret në mali dhe është shumë i natosur. Allahu është shumë i natosur dhe Mojsiu i thot Allahut se ai nuk duhet t'i ndëshkojë ata, sepse Allahu është ai që zgjedh se ti çon njerëzit në rrugë të gabuar ose në rrugën e drejtë. Dhe në fund Mojsiu thot: "A mundet që thjesht të na përshkruar se çfarë është e mirë?" Në vazhdim kemi përgjigjen e Allahut që fillon në vargun 156. Aty thuhet: "Unë godas me dënimin tim të duam, ndërsa mëshira ime përfshin çdo gjë. Atë do t'ua jap atyre që ruhen nga gjunahet e japin zeqatin, atyre që u besojnë shpalleve tona dhe atyre që ndjekin të dërguarin ton, profetin që nuk di shkrim e lezim, të cilin ata do t'a gjenë të shënuar në shkrimet e tyre, në Teurat dhe Ungjill. Ai do t'i urdhëroj ata që të bëjnë vepra të mira dhe do t'i ndaloj nga të këqija. Do t'ua lejoj të mirat e do t'ua ndaloj të këqijat, duke i liruar nga barrët e rënda dhe vështirësitë që kanë pasur. Prandaj, ata që do ta besojnë për krahin dhe nderojnë atë, duke ndjekur dritën që zbritur me të, pikërisht ata janë të fituarit. Ky varg është shumë gatharrues, sepse Allahu po ja thot këto gjëra Mojsiu. Mojsiu pyet Allahun që të tregohet i mëshirshëm, pasi Aroni ndërton një idhull, dhe Allahu i përgjigjet Mojsiu se ai do t'i tregojë mëshirë atyre që ndjekin të dërguarin, profetin që nuk di shkrim e lezim, të cilin ata do t'a gjenë të shënuar në shkrimet e tyre, në Teurat dhe në Ungjill. Shumica e muslimanëve janë të bindur se kjo i referohet Muhamedit, kështu që kjo duhet të ketë qenë ekstremisht fituese për Mojsiun. Mojsiu nuk ja kishte idenë se çfarë është Ungjilli, dhe ai nuk ja kishte idenë se kush ishte Muhamedi. Dhe vini re se çfarë thot Allahu në fund të vargut 157, supozohet se kjo i referohet gjithmonë Muhamedit. Allahu thot se ata që besojnë tek ai, pra që besojnë te Muhamedi, që nderojnë atë, që ndihmojnë atë dhe ndjekin dritën që ka zbritur me atë, pikërisht ata janë të fituarit. Pra Mojsiu thot: "A mund të jesh i mëshirshëm?" Dhe Allahu i përgjigjet: "Unë do të jem i mëshirshëm ndaj njerëzve që besojnë te Muhamedi, që nderojnë dhe ndihmojnë atë." Duke marrë në konsiderat faktin që Muhamedi lindi 2000 vite pas Mojsiut, kjo nuk ishte asfakt një detyrë lehtë për Mojsiun dhe për ndjekësit të tij. Ne mund të nxjerrim se përfundim se përgjigjja që Allahu i jep Mojsiut në të vërtetë i drejtohet dëgjuesve të Muhamedit, pra në kohën që u shpall ky varg. Përderisa ky varg u shpall gjatë kohës së Muhamedit, pjesa që është e rëndësishme për ne është kjo: ata që ndjekin të dërguarin ton, profetin që nuk di shkrim e lezim, të cilin ata do ta gjenë të shënuar në shkrimet e tyre, në Teurat dhe në Ungjill. Ky varg pretendon se Muhamedi është profetizuar në Teurat dhe në Ungjill. Ajo që është më rëndësishme është fakti se supozohet se për Muhamedin është profetizuar në Teuratin dhe në Ungjillin që ata vazhdojnë të në zotërim. Sipas surës 7, vargu 157, kur Kurani i referohet Teuratit dhe Ungjillit, i referohet Teuratit dhe Ungjillit që izraelitët dhe të krishterët vazhdonin të kishin. Nëse Allahu thotë se ai konfirmon Teuratin dhe Ungjillin që janë me izraelitët dhe të krishterët, dhe se ne supozohet që t'i marrim Teuratin dhe Ungjillin seriozisht, si burime profecia hyjnore, patyshim që nuk duhet të besojmë se ata janë të ndryshuar. Pra sura 7, vargu 157, përqishëm konfirmon hipotezën e parë në krahasim me versionin standard islamik. Vargu në vazhdim është surja 9, Vargu 111. Aty lexojmë: "Në të vërtetë, Allahu ka bërë nga besimtarët jetën dhe pasurinë e tyre në këmbim të xhenetit. Ata luftojnë në rrugën e Allahut, vrasin dhe vriten. Ky është premtimi i tij vërtet në Teurat, Ungjill dhe në Kur'an. E kush i përmbahet besëlidhjes me forcë Allahut, andaj gëzojuni kësaj shitjeje. Kjo është fitoria madhështore." Ky varg thotë se në këmbim të parajsës që Allahu i jep besimtarëve, ata luftojnë për atë, vrasin dhe vriten. Pra, nëse lufton për Allahun, ju e dini se ai do të mbajë pjesën e tij të premtimit. Pra, Allahu thotë që ky premtim gjendet në Teurat, në Ungjill dhe në Kur'an. Nuk ja kam idenë se cili varg në Ungjill supozohet se konfirmon këtë marrëveshje, por Allahu thotë se gjendet në Ungjill, kështu që ai konfirmon se Ungjilli vazhdon të jetë disponueshëm në kohën që Kurani përshpallej. Nuk do të kishte asfaq kuptim të thuajë se njerëzit duhet të besonin në një premtim që do të gjenë në një libër të ndryshuar, por përderisa nuk mund të themi më shumë në lidhje me këtë varg, mund thjesht do të them se ky varg në një farë mënyre favorizon hipotezën e parë në krahasim me versionin standard islamik. Në vazhdim, lexojmë surën 48, vargun 29.
Mamedi është i dërguar i Allahut. Ata që janë me të janë të ashpër ndaj jo besimtarëve të mëshirshëm midis tyre. Jeshe ata që i përkulen dhe bjenë sejdë duke kërkuar dhunti dhe kënaqësi të Allahut, në fytyrat e tyre shihen shenjat të sejdës. Ky është përshkrimi atyre në Teurat. Ndërsa në Ungjill, shembulli i tyre përshkruhet si një farë mbjellë që lëshon filisa, e forcohet e pastaj ngrihet e fortë me përcjelljen e vet, duke i gëzuar mbjellësit. Me qëllim që nëpërmjet tyre ai të zemërojë mohuesit. Për ata midis tyre që besojnë dhe kryejnë vepra të mira, Allahu ka premtuar falje dhe shpërblim të madh. Nëse ju ndiqni Muhamedin, ju jeni të ashpër ndaj jo besimtarëve dhe të mëshirshëm vetëm me besimtarë. Kjo nuk është shumë tolerante apo jo, por Baruku vazhdon të flasë se si përshkruhen besimtarët në Teurat dhe në Ungjill. Në Ungjill besimtarët krahason me një farë që lëshon filizat e saj, e forcohet dhe më pas ngrihet mbi kërcellin e vet të fortë, duke gëzuar mbjellsin. Dhe vërtet, në Ungjill ka pjesë që thon diçka shumë të ngjashme me këtë. Kjo është ngjashme me parabolën e farës që rritet, parabolën e farës së sinapit, tek Ungjilli sipas Markut. Kjo përputhet me të dyja hipotezat. Mund të themi se Kurani referohet asaj që ne vazhdojmë të kemi. Muslimanët mund të thonë edhe pse Ungjilli është ndryshuar, ka akoma pjesë që janë të vërteta tek ai. Ajo që është e rëndësishme për diskutimin tonë është se Kurani vazhdon të drejtohet Teuratit dhe Ungjillit për konfirmim të mësimeve të tij, ndërsa në Ungjill shembulli i tyre përshkruhet. Kurani pretendon se kjo pjesë vazhdon të jetë në Ungjill, që nuk kupton se Ungjilli vazhdon të jetë i disponueshëm dhe se nuk ka asgjë që tregon se Ungjilli është ndryshuar. Pra, përsëri Kurani i drejtohet Ungjillit për konfirmim. Nuk ka shumë kuptim që t'i drejtohemi një libri të ndryshuar për të vërtetuar hipotezat tona. Mund të themi se Surja 48, vargu 49, në një farë mënyre favorizon hipotezën e parë në krahasim me versionin standard islamik. Vargu i fundit është Surja 57, vargu 27. Lexojmë: pas tyre ne çon të dërguar të tjerë. Andaj dërguam Isain, të birin e Mirjenës, ne i dham atij Ungjillin, kurse në zemrat e pasuesve të tij mbollën butësi dhe mëshirë. Sa për mungërinë, ne nuk e urdhëruam atë, por ata e shpikën vetë për të arritur kënaqësi Allahut. E megjithatë, ata nuk u kujdesën si duhet për të. Kështu ne u dhamë besimtarëve të vërtetë prej tyre shpërblimin e merituar, sado që shumë prej tyre janë të pabindur. Përsëri në këtë varg, Kurani pretendon se Ungjilli ju dha Jezusit. Në këtë varg na jepet një bonus shtesë sepse Allahu thotë se ai vendosi butësi dhe mëshirë në zemrat e atyre që ndjekin Jezusin. Pra, të krishterët janë të butë dhe të mëshirshëm sipas Kuranit. Allahu thotë se të krishterët shpikën murgërinë. Ai thotë se ai nuk e shpalli këtë gjë, përkundrazi. Ai tha të krishterëve të kërkojnë kënaqësi Allahut. Por ai thotë se të krishterët nuk e respektuan si duhet. Vini re se Kurani gjithmonë i kritikon të krishterët, nga që nuk i binden asaj që ai ka shpallur në Ungjill dhe nga që shpikën disa praktika të cilat ai nuk i kishte urdhëruar. Allahu asnjëherë nuk i dënon shkrimet tona dhe nuk jep asnjëherë në të vogël se shkrimet tona janë të pabesueshme. Dhe këtë gjë dim sepse tashmë pam çdo varg të Kuranit që përmend Ungjillin. Përderisa Surja 57, vargu 27 përputhet me të dyja hipotezat tona, do të themi se nuk konfirmon asnjërin as tjetrën. Edhe pse mund të argumentojmë se nëse versioni standard islamik do të ishte i saktë, Allahu duhet të kishte thënë në të gjitha ose së paku në disa nga këto vargje se Ungjilli është korruptuar. I rikthehemi edhe njëherë hipotezave tona. Hipoteza e parë thotë: sipas Kuranit, Allahu dha shpallje të ndryshme grupeve të ndryshme njerëzish nëpërmjet profetëve të ndryshëm. Ata grupe të ndryshëm janë përgjegjës që t'i binden shkrimeve që shpallën atyre. Krishterët morën Ungjillin nëpërmjet Jezusit. Ungjilli vazhdon të jetë i besueshëm dhe autoritar, dhe të krishterëve i urdhërohet që të gjykojnë me anë të Ungjillit dhe jo me anë të Kuranit. Kemi gjithashtu versionin standard islamik që thonë se sipas Kuranit, Allahu dha shpallje të ndryshme grupimeve të ndryshme njerëzish, për të cilat që të gjitha u korruptuan me përjashtim të Kuranit. Të krishterët morën Ungjillin nëpërmjet Jezusit, por ata e korruptuan. Ungjilli nuk është i besueshëm dhe të krishterët tashmë duhet të gjykojnë me anë të Kuranit dhe jo me anë të Ungjillit. Pasi lexuam çdo varg në Kuran që përmend Ungjillin, vum se 4 vargje, Surja 3, vargu 48, Surja 3, vargu 65, Surja 5, vargu 110, dhe Surja 57, vargu 27, nuk favorizojnë në asnjë hipotezë në krahasim me tjetrën. Dy vargjet, Surja 9, vargu 111, dhe Surja 48, vargu 29, në një farë mënyre konfirmojnë hipotezën e parë në krahasim me versionin standard islamik. Dhe gjithashtu 6 vargje, Surja 3, vargu 3, Surja 5, vargu 26, Surja 5, vargu 27, Surja 5, vargu 66, Surja 5, vargu 68, dhe Surja 7, vargu 157, konfirmojnë fuqishëm hipotezën e parë në krahasim me versionin standard islamik. Nuk ka asnjë një varg të vetëm në asnjë vend në Kur'an që konfirmon versionin standard islamik në krahasim me hipotezën e parë. Allahu vazhdimisht konfirmon frymëzimin e Ungjillit. Ai vazhdimisht konfirmon ruajtjen e Ungjillit. Dhe ai vazhdimisht konfirmon autoritetin e Ungjillit. Të krishterët janë urdhëruar që t'i bindën Ungjillit. Në fakt, neve na ashton se nuk kemi ku të qëndrojmë derisa t'i bindemi Ungjillit. Të krishterët kritikojnë dhe dënojnë nga që nuk i bindën Ungjillit. Allahu nuk thot as edhe një fjalë të vetme, as edhe një fjalë në të gjithë Kuranin që për së largu të jetë kritik ndaj tekstit që ne kemi. Por çfarë na thon miqtë tanë musliman?
mos gjykoni me anë të ungjillit. Ungjilli është ndryshuar, ju nuk mund t'i zini besë ungjillit, që të gjithë duhet të gjykojnë me anë të Kuranit. Ata thonë plotësisht të kundërtën e asaj që thot Allahu në Kuran, dhe ata na thonë neve që të besojmë në Kuran, kur ata qartësisht nuk besojnë në Kuran. Miqtë mi musliman, si ka mundësi që na thoni që të respektojmë Kuranin, kur ju nuk e respektoni as pak? Si ka mundësi që të na thoni neve që t'i bindemi Allahut, kur ju gjithashtu na thoni që të mos i bindemi Allahut? Nëse Allahu na thot vazhdimisht që t'i bindemi Ungjillit, dhe ai na thot vazhdimisht po, e kanë fjalën për Ungjillin që të krishterët vazhdojnë të kenë. Dhe më pas dini ju dhe thoni, jo, mos ju bindni Ungjillit, sepse padyshim që ju nuk e keni Ungjillin. Ju na thoni se Allahu është gënjeshtar ose plotësisht i gjallë. Ju na thoni se Allahu është komunikuesi më i keq që ka ekzistuar ndonjëherë. Pse duhet të marrim seriozisht Kur'anin kur sipas jush është pallë nga një gënjeshtar ose nga një idiot? Perëndia juaj firmon frymëzimin, ruajtjen dhe autoritetin e librit ton. Ju na thoni që të mos e besojmë atë që thot Perëndia juaj, por të besojmë librin tuaj. Nëse ne nuk mund t'i zëm besë librit tuaj kur flet për librin ton, pse duhet t'i besojmë librit tuaj për ndonjë gjë? Gjithashtu një pyetje e rëndësishme që ne po ju bëjmë është kjo: kur Perëndia juaj ju thot juve një gjë dhe drejtuesi tuaj gënjeshtar ju thon plotësisht të kundërtën, pse mbani anën e drejtuesve tuaj dhe nuk mbani anën e Perëndisë tuaj? Pse e quani veten musliman, njerëz që i nështrohen Perëndisë, kur në të vërtetë i drejtoni imamëve tuaj gënjeshtar, që fyen dhe degradojnë Perëndin tuaj? Dhe përderisa ju keni vendosur që të nështroni një grupi gënjeshtarësh dhe jo Perëndis, pse dëshironi që ne të bashkohemi me ju dhe të nështrojmë grupin më të madh të gënjeshtarëve që ka njohur ndonjëherë bota?